Gjykata e Tiranës ka caktuar 9 masa sigurie me kërkesë të prokurorisë së Tiranës të akuzuar për skemat mashtruese me mikrokredit. Nën akuzë për skema mashtruese dhe piramidale janë Aldo Daka, Albert Gega, Edmond Mato, Keda Seferi, Arben Meskuti, Alban Kote, Alketa Tanushi, Jorsida Dervishi, Elda Ibro. Ky hetim filloi nga 2020 pas kallëzimit të Ministrisë së Drejtësisë ndaj subjekteve Mikrokredit Albania, ADCA, SHPZIG, FS, FLESH, si dhe përmbaruesve të tyre. Nga aktet e administruara rezulton se këto shoqëri morën nga Banka ProCredit 3.999 kredit të konsideruara të këqija dhe të pashlyera ndër vite, me një shumë totale prej 7.3 milion euro dhe përdorën një skem shtrënguese të kredimarjes, ku në përmjet vjedhjes u imponohi debitorve që kishin borgje të vjetra në banka të rimerrin kredi edhe pse nuk kishin mundësi shlyerje, si dhe u blokonin nga shoqërit përmbarimore rrogat, pronat apo makinat. Për likuidimin e këtyre kredive të blera nga MCA, dyshohet se është përdorur vjedhja, duke detyruar kreditorët që të marrin kredi të reja pranë këtij institucioni financiar për të zhbllokuar të vjetrën që përsëri e dispononte si portofol agjencia financiare MCA. Me marrjen e një kredie të re pranë MCA, zhbllokohej përkohësisht pasuria dhe llogaritë e kreditorëve. Por më vonë agjencia financiare shfaqej me kërkesën për likuidimin e shumave të tjera. Kjo skemë është përdorur te kredimarës të ndryshëm, të cilët rezultojnë të jenë viktima të vjedhjes së pasurisë së tyre, duke shkaktuar një dëm shumë të lartë ekonomik ndaj këtyre shtetasve apo enteve private dhe publike. Në aktet hetimore të administruara janë evidentuar rastet konkrete për fenomenin e vendosjes së sekuestrove konservative mbi pasuritë e paluajtshme që janë shtrirë edhe ndaj personave që nuk kanë lidhje me ekzekutimin e vendimeve gjyqësore. Rast tipik i kësaj natyre është çështja dosja përmbarimore ku për një detyrim të prapambetur prej 347.958 lekësh, Mikrokredit Albania ka sekuestruar 14 pasuri të paluajtshme të një shtetasi. Prokuroria arriti të vërtetojë nga aktet e administruara dhe provojë me veprime konkrete dhe të drejtë për drejta se përmbaruesit Arben Meskuti, Alban Kote dhe Alketa Tanushi kanë konsumuar elementet e veprës penale të shpordorimit të detyrës, po kështu provua se shtetasja Keida Seferi, në cilësinë e përmbarueses, dyshohet se ka konsumuar elementet e veprës penale të vjedhjes, ndërsa shtetasit Aldo Daka, Albert Gega, Edmond Mato, në cilësinë e administratorëve të shoqërive përmbarimore Star FS, dyshohet se kanë konsumuar elementet e veprës penale të vjedhjes, po kështu edhe shtetasja Elda Ibro, administratore e MCA, dyshohet se ka konsumuar veprën penale të vjedhjes.